Broja, një ndeshje shumë e madhe sot, një fitore e parushme, gol jo t'i dha fitoren, si ndihesh? Jam shumë krenar për këtë faneli, këtë ekip, a kupton, edhe a shumë gol me vlerë shumë të naltë, edhe jam shumë i kënaqur për tre pikët edhe për performancën e ekipit. A është kjo forma më e mirë Armando Broja? Po, avash, po jeci për para dhe po vazhdoj kështu. Si ndihesh me Mirë të Uzuni në sulm? Mirë të Uzuni është lojtare shumë i mirë, lot shumë mirë të klubi, edhe shumë e thonë është lojtare super. Okay. Si që kërë njëshe për ty sot? Ka qenë një ndeshje shumë e madhe për mua pasi vija me formën time të mirë edhe këtë e shfaqja në fushën e lojë. Jam shumë i lumtur për tre pikësin edhe vazhdojmë kështu së bashku duke shënuar edhe duke asistuar për njëri tjetrin.